Po e nëzë ne polajmërojmë këtu nga Komisioni Qendror Zgjedhor, saktësisht nga sala ku ka qenë para parë që sot në orën 11 të mbahet mbledhje, megjithatë e njëjta shtyrë për të shtunën në pokët orë. Tem kryesore e kësaj mbledhje ka qenë para parë që të diskutohet kamerat, vendosja kamerave në vend votimet në katër komunat veriore të Kosovës më 21 prill, proces ky i cili u shkundështuar 2 ditë më parë nga misioni OSBE-s në Kosovë, e që të njëjtit kanë thënë se nuk duhet të përdoret. Megjithatë, KQZ ka mbajtur një konferencë sot në orën 11 në lidhje me këtë temë dhe ka thënë që këto kamera do të vendosen dhe nuk do të përdoren vetëm në procesin zgjedhor të 21 aprillit në katër komunat veriore të Kosovës, por do të përdoren edhe në proceset e tjera zgjedhore, të cilat do të jenë viteve në vazhdim. Sipas KQZ-s, këto do të kontribuojnë sigurisë në vend votime, madje do të ruhen materialet zgjedhore, pra nuk do të dëmtohen, nuk do të dëmtohet i shtetit, do të ketë shumë pak incidente dhe të njëjtit kanë siguruar që kamerat do të vendosen në skajet e vendvotimeve, pra do të ruhet edhe fshehtësia e votave. Siç është bërë ditur nga KQZ, këto kamera do të vendosen. Përkundër kundërshtimeve që janë bërë nga OSBE-i për mospërdorim të tyre, të njëjta do të vendosen me 21 prill në zgjedhjet në katër komunat veriore të Kosovës. KQZ po ashtu është deklaruar edhe për numrin e votuesve në katër komunat veriore. Dhe ka thënë se numri është i njëjtë, megjithatë përkundër atyre që mbi moshën 18 vjeçare kanë të drejtën e votimit, dhe ka thënë se numri nuk është vetëm i banorëve të cilët momentalisht janë banorë në atë pjesë, por është edhe i banorëve të tjerë të cilët jetojnë jashtë vendit por kanë të drejtë votimi.